Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pajgjurmë. Jemi live si çdo ditë ora 16 këtu në ekranin e Report TV dhe ditën e sotme do të jemi së bashku rreth 1 orë në transmetim dhe redaksia e emisionit Pajgjurmë ka vendosur që ditën e sotme të sjellë dy histori. Do të flasim për dy të rinj të cilët janë zhdukur. Një humbje që ka ndodhur në vitin 2024, janarin e vitit 2024, si dhe një humbje e ndodhur në vitin 1997, në vitin më të vështirë që kaluan shqiptarët. Do të jemi sot në kërkim të Kostandin Zenes, dashumish, një 31 vjeçar nga Korça, i cili fatkesisht ka humbur çdo kontakti me familjen janarin e vitit 2024 nga Gjermania. Kanë kaluar disa muaj dhe ende familja nuk ka mësuar për fatin e të rijut. Regjia menjëherë na ka ndihmuar me pasaportën televizive. Ky është i riu, 31 vjeçari korçar, që pas pak me mua në studio do të jetë vllai i tij Erioli për të na dhënë më shumë detaje dhe gjithnjë me shpresën që ditën e sotme mund të marrim një telefonat, mund të marrim një informacion për 31 vjeçarin. Por ditën e sotme ne do të sjellim historinë e Dritan Erkoçevic, dashurmish, një shkodran i cili ka humbur çdo kontakti me familjen e tij në 6 qershor të vitit 1997 nga Malizic dhe konkretisht nga Tuzi Malizi. Kanë kaluar 27 vite dhe ende nuk dihet për fatin e Dritanit. Familja e tij vazhdon kërkimet gjithnjë me shpresën që të jetë gjallë, të jetë shëndoshë mirë dhe mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e tij. Historia e Dritanit do të vi në pjesën e parë në studion e emisionit Pajgjurmë dhe me mua është nëna dhe vllai i tij, zonja Shire. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjithme. Ka ardhur së bashku me djalin, me vllain e Dritanit, zotin Senat. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Është djali i vogël, më the. Ha, djali i vogël. Sa vjeç ke qenë kur vllai humbi? 9 vjeç. 9 vjeç. Besoj që pak momente kujton nga vllai. Pak kujton. Ne do jemi sot, do e prezantojmë e dashur Shire historinë e djalit tuaj. E shikoj që sytë tu janë mbushur me lotë. Një dhimbje që është normale për çdo nën, është e kuptueshme, çdo nën që ka fëmijën e humbur dhe ashtu është. Si janë pak, janë 27 vite. 27 vite. Ju na keni sjellë këtë foto. Po s'kena tjetër. Është vetëm ja foto që pa, Luani. Vetëm ja foto. Kena një kështu në kam shtetën për ashtu, po pasaportën e kena thonë. Foto e pasaportës. Pa, po. Sa vjeç ka qenë këtu Dritani? 16 vjetë që ka marrë pasaportën. 16 vjetë. 16 vjetë që ka marrë pasaportën, ka dollin më ndi me punu, me qantë. Sot a i bjetë jetë 24 vjetë. Pa, pa, i ka mbush. I ka mbush. Ditëlindja 1910. I ka mbushur 24 vjeç dhe pa dyshim që me këto foto është e vështirë që ne të kërkojmë. Imazhi ti... Pa, ka në rrugë, e dihet. Është e vështirë, se po ka në lëmë. E tre mund ka kënë atë kohë, ku ka. Njëri. Por nëse ti do ta kishe përballë, unë jam i sigurt që do e njihe. Apo ama, lutem Zotin na gjallë. Ta urojmë me zemër. Që ai të jetë shëndoshë mirë, mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e tij në malin e zi, por se si ka humbur, çfarë ka ndodhur, ju do na i rrëfeni sot në studion e emisionit Pajgjurmë, por më lioni e dashur Shire dhe Zoti Senat, ne kemi përgatitur një kronik për Dritanin, si ka humbur 17 vjeçari shkodran qeshorin e vitit 1997, çfarë dyshon familja, ne do ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. U zhduk nga Tuzi i Malit të Zi kur ishte ende një adoleshent, në kërkim të Dritan Erkoçevi që nga Shkodra. 17 vjeçari asaj kohe u nisi vetëm në drejtim të Tuzit të Malit të Zi, në fillim të qershorit të vitit 1997, vend të cilin e kishte shkelur edhe herë të tjera, muaj para se të zhdukej. Meqense ai merrej me një biznes familjar, me vete kishte edhe një sasi parash. Atë natë kishte qëndruar në shtëpinë e disa të afërmve në Tuzë. Mëngjesin e 6 qershorit ishte larguar për në punë në tregun e qytetit, ku shiste artikuj të ndryshëm. Sipas të afërmve me të cilët kontaktoi për herë të fundit, u mësua se Dritani u paraqit në punë normalisht dhe ka qenë i shoqëruar me disa persona, një prej tyre një shtetas malazez, të cilit i kishte marrë afro 1000 franga borx. Pas këtij momenti Dritani nuk është bërë më i gjallë. Familjarët u njoftuan nga të afërmit për zhdukjen e tij. Menjëherë të shqetësuar, ata morën rrugën drejt Tuzit, duke bërë edhe denoncimin në polici, por deri më tani nuk kanë mësuar asgjë për fatin e tij. Vëllezrit e Dritanit u takuan me shtetasin malazez, i cili i riu kishte marrë borx, por nuk mundën të mësonin asnjë të dhënë për të. Malazezit i është shlyer borxhi nga familjarët, por për Dritanin kërkimet vijojnë ende edhe pas 27 vitesh.
Ka e të riu të dritan Erko Çevic, dashurmiq, i cili ka qenë vetëm 17 vjeç kur shkëputi zhvilloi kontakti me familjen nga Tuzi Malitzi, kanë kaluar plot 27 vite dhe ende nuk është mësuar e vërteta e dritanit çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Dhe dua tani e dashur shire me ju intervistën. Ju kujtohet besoj momenti kur djali u largua nga Shkodra drejt Malitëzi. Po, iku nga shtëpia, u furnizuam me mallë që shit tani në Në të poshtë nuk leshin me dorë me pasaporta, po me qanda ulshin në të poshtë dëgantë dhe kaloshin e ikshim shiftës. Në mënyrë ilegale, e qartë, ilegale. Futeshin në malin e zi. Kozmetike. Pra, djalin atë kohë duhet theksuar, merresh me tregti? Pa, pa, me tregti, me tregti. Flasim për produktet pa, kozmetike i qëtike. Pen në Shkodër, ko që unë Malzi. Shkodër i merte i shqitë të njëna. Nga Shkodra i merte dhe i dërgonte në Malzi. Dhe i shiste. Po, atëherën, a i ka shqit, jo mu shmenja ka fitë vajzarë se vetat natë. I ka thonë me më qu herët, se du me shqit malin, po. Edhe du me shku nga shpije. A i ka mjës dita, a ba me një shok djallit. A ti ka kërku 500 euro. Bërë se du me bledi qka, edhe du me shku i ka thonë, ka Shkodra ti po. Po mirë ta pa bahen a bashkë në 12, edhe nisen a për Shkodrë, po nëse kemë dhënja 500 euro bërç, se dhe ishte me bleda malë. Gjenë marka. Marka, marka nuk ka gjë, në atë vit ende nuk ishte marka, euro. Marka, e qartë, por pa, pak rëndësi ka, pa, nuk na intereson moneda, na intereson që ai ka markë të shumë parash. Po? Do gjonat vogla djallit tjetër, që ka nërë me një shëk të vetin, që ka të dhe të i ka marë, i ka shqitë, si ka thone e gruja, që i ka nujtë madhin atë, edhe i ka lypë lek bërç në emën dhajtë matë. Djali tret ka kena, ne me në tina ja ka lujt borgjin. Atere, zonja Shire, djali juaj shpeshere ka bërë rrugën, Shkodër, Tuz, që shiste mandrat dhe bënde këtë loj trektije? 5-6 mu ish një ashtu, se s'ka bërë. Ka bërë shdë ditë. U bëzaku, pa po, ka bërë. Ishte shkuaj që shkonde për ditë dhe bënde këtë rrugë, që do thot e njën të mirë vëndi, ishte lidhur me dyqane, me bizneset të ndryshme, dhe e dinte se ku do shkonde të qonde malin. Një trek që është Tuz. Atëre që të ma shpjegoni, a i dilte në trek të malë dhe shiste, apo shkonte dhe shpërndante malë në për dyqane? Dilte në trek, në trek të malë. Dilte në trek të malë dhe shiste. Po, dhe shiste, po. Dhe pasi mbaron të tregu, a i kthesh në Shkodër me paratë që kështë e fituar. Por, ditën që humbi, hera e fundi që shkoj dhe fatkesish nuk u këthy e më, ju keni mësuar që a i ka marrë disa para borgë. Këto paratë borgë, i a mori kujtë persona? Persona të njohur të familjes tua, i apo të pa njohur? Të njohur, a kënë kjo që i ka marrë 500 markat. Po. A kënë shok i djallit. Po, i njohur për familje. Edhe punë i qinë markat që i ka marrë 10 vetë, që ka shqit aty me shokun e tina, i ka shqit madhin e i ka marrë dhe ata. Edhe asaj gruq ku ka lanë madhin, o kënë me lazeze, ja. Po. Edhe ja ka lypë ne me në 10 vetë. Edhe aja ja ka dhanë atyran. E mësuat pëse i duheshin këto lekë, po me thënë, sepse a i shkoj për të shqitur malë dhe jo për të blerë malë. Që ka thonë asisen në ty në kërgjallë që ka diftujve, e këti burrit i ka thonë, në duhet me bledë malë, pa këthoj, i këm ka Shkodra, për nuk ka taku mame ta. A të ditë që unë njësë drejtë malit të zi, ka qeni vetëm apo me shokën? I vetën, vetën me shoferin. Ka qenë me një person? Me një person, pa pa. Qëfar ju ka tërguar kjo person? Se besoj kjo ka qenë person i fërë bashkë dhe ka ndalë në malin e zi. Ka shku me tonë makina dhe si sen. A i ka kalu rrugës, kjo ule ka kalu poshne dëganës. A shka nërmush dhe nuk ka mujtë me kalu në... Se anë kene në lume, a i ka kalu poshë dëganës. E qartë. Si kanë kaluar... Si kanë kaluar... Ka i përsërisht në makinë dhe ka mazhdua rrugën. Ju e keni takuar këtë shofer? Po, më majhë shoferi prej venit ashtë. Po pra, ju ka të rëguar ndë një detaj... Përdiqmet, përdiqmet, do më thonë rrugës që kanë bërë përdit, më habet trektijet, asë edhe i gjojë atjetër. E ka ullë aty në tregu, ku kanë bërë, ku do më thonë atregu si shqitet, dhe a i ka i në punë vetë, kë është në allë. Janë darë, rrugët janë darë, me zvlaj dhe personit... Me 5 qëshorë, të 1997. 5 qëshorë. Me 5. Por, a i atë natë ka fletur të njerëzit e vetë. Pa, të vajza të vetë. Edhe ka thonë që në nadje, se du më shku më shqitë madhin.
Po? Hiret. Edhe kur gjatë tjetër, si ka thonë Osalda. A i ka fletur një natë, është ngritur në mëngjes, ka ikur nga kushurira e vetë dhe më pas nuk dihet rruga që ka ndjekur. E keni zbuluar, e keni mësuar që a i ka mbritur në trega të ditë. Po, që ka shitur mallë. Po, deri në orën 11 ka kanë atë. Si zbulua ato informacione? Do me thënë, pas i kaluan dy ditë besoj dhe djali su këthuje në shpi u vendosu të merak, që pse su këthuje dritani në shpi që pa ka ndodhur me të? Atë natë nuk orë në shpi, në nesër ka një vlezin, se vlezinit ka ndalë, do me thënë, për tregtia ne. Ka një këte, se në atë ku nuk është se ka pas telefona. E qartë. Ka një këte vojza orë, s'ka në pytë. Atër ka në pytë allën e për tregë, dhe që është në atë moment nuk dim gjahë ma për dhe. Personi fundi që e kishtë hasur në treg? Ashtë një shok i vlejtë që i kolon, ka orë një mlatë, i kolon 500 marka, që i ko thonë mduhen. Në orë ndu mlatë, i ko thonë po vi e ikum për Shkoder. Dhe më thonë një orë për parë, ja ka marë 500 marka, alëse ka po ma. Ka marë parat dhe nuk e ka parë ma. I kështë të rëguar dhe një detaj që për qëfar i duesh në këto parat? Ja, asë i gjo. Se ka që më gjata, e ka pas, e ka njofë se kushasht, dhe i kujna, dhe ka dhanë fig dhe i lek, edhe ka thonë mirë, të pa përshkohën e bashkë, e ikon përshkohëdër. E se ka pa ma. Se është pa ma, që ishtë në atë moment. Që në momentin që mori të para dhe është larguar. Ndërkoha i ka takuar dhe një zonjë tjetër, më të rëgoj zonja Shire, që edhe asa i ka marrë një shumë të vogël parash. Po, të tregu, asa e ka marrë parëse kur ka mëllë dhe më thonë që ka shqit malin e vetë, ka marrë... Edhe malin tjetër që kalon dhe i vetë i ka shqit. E ka marrë edhe asa e të ka shqit. Atëherën, si ka ndallek, dikun për më njësë, ku ka, ku a njësë, atëherë e kalon, për dhe ta i gru se, aja gruja ka njoftë djallin tjetër, edhe i ka dhe në mirë besim. Mirë besim e falon e ma e lezezja. Dhe dëgjova dhe nga kolegët e mi që në kronikën që këshë përgatitur, ato borgje i keni larë, jo? Po, po. Por fatkesisht nuk keni mësuar asgjë për fatin e për dritanit. Ju bën që të dyshoni që a i vajti shqiti malë, do të thotë kishte para, pëse du të mërë të borgjë? Dyshoni që lekët që i ka marë një për qëfari andashur? Lekë shumë madhet. Unë 350 marka, madhë. 400 si ka pasë dvejtët. E kuptoj, po... Ska marë ma shumë, se si ka lënë, kush me kalu ma shumë ma. E qartë, me sasirat të mdhaja, por ideja, kura i është njësën nga shpia, është do shkoj të shesë në treg dhe do këthejmë në shtëpi. Pra, nuk ka shpreu në shtëpi se do largohi... Për parën ka pasë, se e fënë shku, për nuk e këna lënë. Si ideja ka pasë për mikës, ma përbara. E në ka diftu du me shku me një shëk vetën, jo me nënë pas ma mushmenja. E herë, anë i sprapë pa në diftu hështë, kanë mujtë me në kaluar, ne i ka vëllipoje në atë ko, edhe akëthu i ka në shpik, herë ne funit së të ka diftu asisen. E ka shpiru dëshirën, ku do të shkonte? Në prenim. Në përëndim. Jeni munduar në përmjet shokve, do shta me familjen e ka pasur të vështirë të flasi, duke ditur që ti si nën nuk e ke lejuar që të largohet djalin nga shtëpia. Jo, jo, jo. Ti kush nga shokot pas humbjes, besoj është bërë madhe në zonën tuaj ku humbi. Është për dëshirën me x-i tonë të rritë në atë kohë, nuk është se... Tojnë një gjahë specifike që mund t'ju këtë thonë e. Në momenti që u dhëtua drejt Malit Zi dhe u vendosët në Tuz të Malit Zi, keni bërë kërkime për djalin... Asë kush nuk e pa? Asë me thonë se ka ka policia, gjahë, malit zika... Por, a shkuat në policie, bët një denoncim? A nej? Po. A nej, më në nëjnë, se kanë bërë denoncim. Po, ikë vlaj, ku ata ku një policika njoftë. Njoftën. Por, jo se të keni të bërë denoncim zërtarë. Ja, denoncim zërtarë, vëtëm Shqipnije në bërë. Pse jeni stepur për ta bërë një denoncim, kur aji është i humbur dhe nuk dhjetë qëfar më këndodhur me fatin e ti? Se në kanë përshtatëshme për me bolë dhe denoncim... E flasim për vitin 1903. Po, le... Për vitin 1907. Nga që Allah i kodolë, le jesh ligë që mani. Se po kanë gjeshtë... Po, gjeshtë më ndjeqë që gjysë. Po, allë kja ko kanë e që i ko step... Ju ka stepur për të bërë një denoncim... Vlajznet. Edhe kur kaluan shumë vite, flasim, ju nuk e keni bërë. Derim sot, ju e brasin dhe denoncimi. Jo, dua të pyes e dashur Shire, më mirë se ju nuk e një askush dritanin, karakterin e ti ju e njini si nën, ju vetë qëfar dyshoni? Qa me thonë e vedete, nuk e di, pa i ka kënë djallë i regullt,
ka kënë i sinqirt, punëtor, ka kënë ati vogël vetë mundohet me punu, me fitu i lek. E bani pasaportën, si thotë e tjatit, po tra me se a i ka në rujet. A, është lërguar nga kjetë pasorti, për baj? Po, të më kare, atë mirën, atë keqën të marrën vështë. I ku me brengë. Para sa vite është lërguar? 14 mund. O, ta një ngushëllime. Tash. Ka ikur me brengën për djalin e vetë, besoj që së mundi do të zbulon të asgjë. Nësa i do kishte një dëshirë për të larguar, e mendoni që s'kishte pse të shkonte të shiste atë ditë në treg dhe pasaj të emigronte drejt vëndeve të perëndimit, a i është një super punë dhe logikisht... Po, ashtu me notën e qoshën ka dhe ka dalë mësë ngutë, ta ka me ardita që keme i këdhe ti. Ja mu shmene, i ri si ri. Ka kene dhe i ri, në të ko, plus që edhe vartë, edhe me... Me kena bashku. Me shësni, si mund tjetë, sa i faktikisht shumë kopën u me Kosovërë, që i kanë orë dhe kanë marrë. Po pra, ju më të rëgua që kishte 6 muaj që e bënde këto rrugë dhe shiste, dhe aty ka njohur shumë bashkëmoshatara, apo qofë dhe më të rritur se moshe ti, por ka pasur njohje shumë e shqiptarët e Kosovës, më thoni. Po? A dhe mund tjetë në njënje që mund t'i këtë thonë për shumë, që ja ko sugjeru në rrugë për minke shtetë, në gjallë. Mund t'i këtë garantuar udhëtimin? A dhe mund tjetë gënyë, këtë qënë allë nga, të e menu dhe sësi ko marrë dhe lektë, edhe gjonët. Ju bënd të dyshoni? Dyshojnë për osët. Por, nësa i do kishte udhëtuar në një nga vëndet e përëndimit, qëfar do e pengonte të kontaktonte me familjen, që bërita, jam shëndoshe mirë... A i bilet dhe që dhete, kur thote du me ik, atyr s'ka po telefona. E qartë, flasëm për viti 1997, që telefonat nuk kanë qënë masiv si sot. E në koplik ishte vajtë dhe në arsht tjetër të martume, aty ka po telefona. Edhe thote, marë numri një saj në ndorë, thote, edhe u njoftaj, thote. A, ku... Me note. Për para se të umbista i të është... Ara se ikte shumë e shumë, thote, ku do me nëmë, thote, dhimë se ka shko në s'ka vjenti. E marë numrin e vajsash, thote, ndorë, e shkruj, thote, dhe... Do t'ju kontaktoj atje. E marë verën, thote, në telefon. Ka s'mori verë, as kërkemeq. Do t'i mos. Lioni që në këtë momentet jabë dhe njerë foton dhe të dhënat e djali tuaj dhe të vlaj tuaj senat, gjithë me shpresën që ndoshta mund të ndiqemi nga shqiptarë të Kosovës që ndjekin studion e emisionit Pajgjurë, ndoshta dikush mund të këtë njohur vllajin tuaj dhe mund të nëndimoj me informacione, të dashur miq, ditën e sotme ne jemi në kërkim të dritan Erko Çeviç, foto atë cilën ju shikoni është një foto kura i ka qenë vetëm 16 vjeç, një foto pasaporte, fatkesisht është kujtimi i vetëm për familjen e ti dhe nuk kanë foto të tjera. Nga momenti që shkre për kjo foto dhe deri më sot, kanë kaluar mbi 28 vite, mos gaboj. 27, 28 ashtë. 27, 28 vite. Sot aktualisht dritani bjetje 24 vjeç, vendlindja Shkodër. Kontaktin e fundit e ka pasur me familje në 6 qershor të vitit 1997, ditën që u nisë nga Shkodra, nga banesa e ti drejt Tuzit të Malit të Zi, aty ku do të shiste në tregun e këti vëndi, familja e priste të kthehej në shtëpi, por fatkesisht dritani prej asaj dite nuk u kthye në shtëpi dhe nuk dihet rruga që mori, por familja ka zbuluar që ai ka marrë disa para borxh njerëzve të njohur të familjes në Tuzë të Malit të Zi dhe ata dyshojnë se me këto para mund t'jetë larguar në një nga vendet e perëndimit. Ne urojmë dhe shpresojmë që ai të jetë shëndoshë mirë, të jetë gjallë, ju bëj thirrje dashurmiq, kush është duke na ndjekur dhe mund t'i kujtohet kjo histori, mund t'i kujtohet historia e dritan Erko Çeviç, është i lutur qofë anonim të lidhet me studion e emisionit Pajgjurë, mund vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pajgjurë Report TV. E dashur shire, unë jam e sigur që në këto 27 vite ju keni bërë kërkime pa fund. Prisni, dita ditës që a i të vide të trokastit e kdera e shtëpis. Por informacione, qovë dhe në kuadrin e thashe themeve, kanë britu në familjen tuaj? Plas pas humbjes, direkt pas humbjes, erdi në një informacion? Tash të ta vite ka nuk e di, pa një djallë pa i kanë rojetës. Një djallë një oftën, ka pa jetu në Zhablak, edhe i 8 muaj pa u kësu në shpi.
E kur i kanë pa emisionet, kam ne me filanin. Aje plaka, vjehret motrës vetë, po? Erdi edhe në diptoj mu. Kështu thot Taluani. Fidjale. E qartë. Në zhablak. Këtë informacion, rrëtë qarë viti ju ka ardhur? Tash, kam harru për të 2008. Ka... Në 2008-ën, po. Në 2008-ën ju mësuat informacion që një person me emrin Luan, pa. Ka qënë me djalin tuaj. Në qëfar... Po, nej. Po. Në zhablak, ka kënë një firm, Delish, këna punua të. Po, qëfar shteti bëjt fjallë? Në zhablak, malit zi. Në malit zi, bëjt fjallë po në malin e zi, po? Malit zi. Atërën djali, pa ku me ta, erdhe me gjithë jatin në shpite na, sa shë njofë shë më dhaj, edhe e lanën e shkunën me djali, në zhablak, të dy bashkë. Edhe, kur kam shku këta, s'kan gjithë njëri gjadha të, aja firma e prishën e shkatrume, asisen. As kërken s'kan gjithë atë. Nuk kanë... As kërken s'kan gjithë. Mundur do të takojnë ja, dikë. Ja, ja. Të... Aja ka felmën, aja edhe s'kan gjithë kërken atë. Por personi që dha këtë informacion, keni mundur do të flisni? Po, po, e keni takuar. Mund të më tërgosh, qëfar ju tërgoj konkretisht Senad? Luani për vllajin tuaj. Po, ai ne e njohim se ka atë, domethënë, ka të martuar në. Pra, shatone. Luani e ka njohur familjen tuaj, e ka njohur Dritanin. Po, që do thotë ai nuk ka gabuar në informacionin që ka dhënë. Jo, jo, ai. Së pa thur se një mosh. Nuk ka fol kështu. E ke pyeti ka thonë ajo. Ja. Edhe unë kur ardhi në shtëpi. E pyetë prej ka je, se je. Jo, jo, sa se kam pyet. Se ai ka pas motrën aty të martume. Por, pse a i dyshoj ishte djallë? Jo, të dyshoj. A ishte i sigur që... Po, po, së natë. A ishte i sigur që ka kanë... Me një aty, në të nërmari. A dhe kërë kështë marë për me ikë në të ko, një 6 mujë së kanë ditë asë familje e këti se ku është. A, edhe Luani, le temi ka qenë i humbur 6 muaj, po? Ka lanë grunë me fëmijë dhe aktu i mrapan. E qartë. Kë, ka, dhe më thanë, ka nikë, këtë firmën që ka kënë si firmë, e pas kënë posë dhe italian. Po, shtetas italian, e qartë? Po. Aty ju tha që kam gjithë, dhe më thonë, allaj, për vlonë, për dritanin. Ajë mund që ka si korë në Shqipni, atërë ka po të ka kënë në të ko më su gabushet e njërës të humbur. Po, njërës të humbur, po. E të më të rëzvet, mi falë, që unë kam nejt me te, në Zhablak. Atër, në vitin 2008. Po. 2002. Ja, a i kone në 2002-shin. Po në 2008 nga të rëguar informacionin që e kishte takuar Dritani dhe kishin qëndruar bashk. Ju e keni takuar vetë Luanin. Të ka të rëguar, ka vizetuar me këtë person që dyshojë të është vaj juaj? Po, kam bisedu, tha, ishte, tha, i si iftof, tha, kishte menë, tha, dhe shmik, tha. O, tha, dhe do t'iku. Peja të mund është me kalu në kërëci. E qartë. Peja në kërëci, atë e vazhdo në kalen në shtetë. Kur që ishte Dritani, kishin bërë muhabet që ishin Shkodran të dy. Nuk, ja, ja. Nuk ka se kanë bërë nuk kanë bërë muhabet. Se aty, nuk janë qilë. Aty janë kanë, dhe më thonë, nuk ka se janë kanë vështë, apo janë kanë shumë njerë që i kanë punu aty. E qartë. Adhe nuk ka se janë taku tanë, dhe më thonë, tanë kohën, por kë ne ti jenë thote që 99% është ka ne. Pra, ky informacion të regonë se në vitin 2002, le të themi po, gjurë më të fundit. Ka i ka i peja të. Dhe po. Nuk dihet më pas se çfarë ka ndodhur. Ka ju fatkesisht informacion e morë disa vite më pas, pa. Dhe në 2008 ju keni udhëtuar edhe në atë zonë. Po, me gjithë ta, me gjithë Luani, ka i këvdhej, dhe i ka i ka dhe ka marë, dhe më dhe kanë shku atje, por atje ishte, dhe më nësisht asë murët nuk ishte. Nuk eksistonte më ajo firmë, dhe kishte... Ja, si firm kishte egzistu, se ka pyt vlej... Ku vajtët ju? Ka pyt vlej, ka pyt, dhe më thonë, ata banorët aty, kishte egzistu si firm, aty, por nuk egzistu dhe ma. Ishte prishur kur? Por në 2007, duke se ishte prishur. Që nuk... Pas ka du si firm edhe... E qartë, e qartë, nuk i dim problemet asaj firme, po... Falimentu, po. Në 2007, dhe nuk dihet më pas nëse vllai juaj ka qëndruar deri në vitin 2007 ka punuar aty dhe më pas është larguar apo ndoshta mund të larguar që prej vitit 2002-2003 nga ai vend. Nuk dim gjë. Se dim që në 2002-shin ko ik pe atë dhe ky ka thënë se e kam lënë aty. Kur ko ik. Por unë besoj që në atë firmë kanë punuar dhe shqiptar të tjerë. Po. Siç ka qenë vllai juaj që vinte nga Shkodra
në malin e zi, mund të kenë qenë dhe shkodran të tjera, apo qoftë... Me disa të tjerë, po ata të tjerë në kanë thonë që nuk di, nuk se njofim, së të ndosh me folë kur gjë. Dhe këtu ndalemi, pra, ju keni arritur të zbuloni, edhe shqiptar të tjerë që kanë punuar të kjo firma, që kanë qenë nga Shkodra, apo që rëndësi kanë nga cili vëndi Shqipërisë. I keni pyetur dhe kanë thënë zdim gjë? Po, ka ikë dhe i ka taku, dhe i ka thënë që se më kujtohet si ftyrë, se di, se më kujtën gjë. Por e vërteta e ende, ngelet enigëm, shumë pikpyetje mbi historinë e djalit tuaj, i cili ka mbritur shëndoshë mirë në Malin e Zi, ka qenë në Tuz, ju ka ardhur një informacion në vitin 2002 që është parë në një zonë tjetër të Malit e Zi, dhe zhdukja e ti kështu e papritur. Kohë e gjata delë. Me shpresë. E në fakt shpresa është ajo që vdes e fundit. Por nësa i është shëndoshe mirë, mund këtë vazhduar rrugën e ti. Në në zoti. Shala. E lutën atë madhët zëtë. Asë si gjazë dona, vetëm me ditë se si është. Si është, të kështë. Pytja është kushe pengon, të këthej kokën pas. A ka qenë një tip i ftohtë në familje që... Jo, a i kokën nërë në ena 7-10-ën. Dhe më thënë e ko kanë me i ngruhti, me i dashëni. Dhe më thënë ko bo për familjen, që është moshën 13 vjeqe, 14 vjeqe, o mënu për me një mu. Me punu, e tu dhe të vetë në të ko. O, vartë se si ka marrë dhe jeta. Vartë që rëthona. Që fa mund t'i këtë ndodhë, në jetë dhe që fa rrugë? Atëherë, kur kalojnë edhe dako, dhe në dhe ftofit në shtë njëri, vartë se si ko gjenjën. Se në atim të e kam qënë vetëm 9 vjetë, shkur vla iku nga shpia. Besoj kujtimet janë të pakta në memorien të ndë. O, në pakta. Qëfar kujton nga jo kom për dritanin? Kujtoj se faktikisht e i edhe për se me dollë në Maldzi, e i ko punu, këna pos një koll, shumë, koll me karotë. Biznesin tuaj, po? Dhe ko punu dhe gjithmonë mërte më zvedit. Dhe që shimë, dhe më thonë, qute malë e gjona botë e këshu me kolli, me karotë. Ti gjithë një rije nga pas? Po, po. Si djali vogël? Si vogël, po. Si vogël në të kohë. Adhe më kohë doshtë, më kohë, dhe më thonë, nuk më kohë përdita se e, më e menë shumë një e gjithë. Edhe mali është shtuar? Qa me bojë, në vite shumë, këshallë dhe në zote është gjallë. Po, këtë në të dim... Njënë në ndysh. Ja, ti i ku pështekë. I kësa e dë një, me brengën e tina. Shumë e dame. E në rristët. Zënja Shire, ju keni më shumë kujtime nga djali. Besoj ato momente kër ka dalë nga shpia, janë regjistruar fort në memorien tuaj dhe gjdo datë 6 qershor. A ditë kam dalë edhe në qytetën Shkodër, e kam taku. E ke ble ma dhe nanë po, po me ke pëdëll me verën tot, i prej fshatit, po mirë. Po së vërë nanë, jo, jo, tha, jo, jo. Ka që kanë qënë kontakt i fundit me djalin? Kanë qënë kontakt. Dhe më pas, nuk djetë rruga që vazhdoj dhe... Pritë se pa vjen, dhe në të sko, i ka njën më dhe. Pyte një policë një shok, mëse kanë ka policia gjatë... E qartë? Jo, i kanë thonë. Emri ti nuk figuronte në asë një nga burgjet e Malit të Zi, dhe pëse s'keni bërë një denoncim zyrtar në përbjet policia verifikim. Pra, keni bërë verifikimi që nuk dohet në asë një burg. Nuk e kënë, në shte ka ka përkosh. Shme në shumë për një tërë, ka folë këtë djali, që ja kam në në lekt, Bile sote me pa di gjo, se mi ka marrë për me i, kur s'kisha me diftu, se e kam dhanë, bërsh. Aja pronarja ku kanë lanë, që kanë lanë madhi në rujtër, që s'kanë mujtë me e shqitë më në nadizet, e kanë lanë të një gru me qira, se gjithë kushtë do me fitu lekun, i ka thonë djallit, i ka shqitë edhe dhejtë vetë atë qokotina,
edhe mi ka lypë lek bërqë edhe e kam lanë. Sa i kam lanë, kaq, ja ka lanë djalja sa. Dhe më pas nuk dihet, por e ditur që me askënd nuk ishte folur nga vlezrit, nëse kishte në mëndje se do bënte një udhëtim dhe do... Thonë në kohën, po... Jo, flasë për qëshori. Ja, ja, për qëshori. Atë gjashë qëshori që a ju njësë për në Malëzi. Kishte shprehur diçka qofte vlezrit e tjerë? Ja, si ka thonë Asnjanit. Asnjanit. Një aty ka pridhja, mërës janë një ashtu ka pridhja, mësë kjo shëllabim. Ta ti viti. Me një mëshatarët vetë, e kishin lënë për me ikë, a ne ka në velipoja me shkutë. Pra, kishte tentuar. Pa, edhe vjen e djali e thret, a që të anë i për gjumit jo, do në me ikë, jo ta mërë, shëse i një të vëqen, shka shpi, të anë i afjetun, e ktheva djalin më rapan, edhe nuk ikën, atër fi, për në i fije. Unë uroj, zënja shire dhe zoti senat, që a i të jetë një jetë, mos këndodur asë gjë keqe me fatin e ti dhe uroj dhe shpresoj që ditën e sotme nga këtë transmetim, dikush që mund të na dëgjoj, që mund të njohë këtë histori, mund të na ndihmoj me ndonjë lajm apo me ndonjë informacion. Por, nëse a i do ndodhet diku, por nuk dihen arsyet se nuk e kontakton, kush është mesazhi që një nën do t'i përcillte drejt përse drejti të birit të vetë? Drejtit në hënë qënë mesazh në rrasë ashko. Një telefonat dona edhe t'jenë miraj kur gjatë jetër, vetë me ditë se ashtë gjallë, ashtë ku ashtë. Një telefonat ashtë, janë hapë telefonat, janë hapë shqiptaria, gjithë kënë në për tanë botë. Êshtë të përtetë, sot teknologjia ka përbaruar sa... Në rrasë ka në i halën në nevojë, në rrasë ashtë gjallë. Jena që munohën a mi dalë balë, në nëzit e vetë. E përkrahin. Ka qenë djali madh i familjes, Dritani? Ja, i katërti. I katërti në renditje. Katërti. Kortë të rjunën, për i pesti. Senat, nëse... Pesti është. Do në ndishte, edhe ti ke një mesaj ditën e sotme. Ke qenë vetëm 9 vjetë, shke ato kujtimet e fëmiris me vlajnë tënë, që fatkesisht më pasa i humbi. Qërë dojë thuash nga kjo studio? I bëjë thire, i shalën rrallë, por i shalë është në është e mirë. E urojmë këtë gjë. Asi gjë është me ditë se, dhe më thonë, është gjallë, Allah është mirë. Na, është dhe gjë, dhe më thonë, jena gëtë shumë me një mundë që ose ka nevojë në gjë, në që ose është dhe gjë, që të ketë nevojë, nena gëtë shumë e bo. Valli bëjë thire, kush do që din, i di qka për të në një mundë, sa do pak. Se, unë jam Shqipni, tjertë janë tonë jashtë. Për në tonë botë, jena të goqëm dhe më thonë për me e kërku. E qartë, ne e prezentuam sot në studion e Emisionit Pajgjurëm historinë e Dritan Erkoçeviç, por unë ju apë një këshilë që ta bëni një denoncim zyrtar në policinë e Malëzi, në Tuzat, aty ku humbi, ka kaluar shumë vite dhe ndoshta informacione, dosje që mund këtë policia për shqiptarë, për histori të ndryshme që mund këndodhur aty, ndoshta diçka mund të përputhet me historinë e Dritani dhe këto verifikime duhen bërë. Por unë jam sigur që gjithë shqiptarët që jetojnë në Tuzë, ata që e ndjekin studion e Emisionit Pajgjurëm, do jenë të gatshëm të na ndihmojnë ditën e sotme për historinë e Dritanit. Për para se t'ju përcjell, do ta jap edhe njëherë foton e djalit tuaj, zonja Shire, dhe pse regjia vazhdimisht e ka vendosur foton e Dritanit, 17 vjeç në atë kohë kur humbi. Sot aktualisht i bie 44 vjeç, vendlindja Shkodër dashur miq, Dritani u largua nga shtëpia drejt Malit të Zi në Tuzë dhe mbriti shëndoshë mirë në 6 qershor të vitit 1997 dhe prej asaj dite ai nuk u kthye më në familje dhe nuk dihet se çfarë ndodhi me fatin e Dritanit. Kanë kaluar plot 27 vite dhe nëse është shëndoshë mirë, ai sot i bie 44 vjeç. Unë vazhdoj të bëj thirrje të gjithëve ju që jeni duke na ndjekur, shqiptar në Malin e Zi, shqiptar nga Kosova, por edhe gjithë qytetarëve shkodranë, ata të cilët e kanë njohur Dritanin dhe kanë qenë pjesë e udhëtimit të tij në Malin e Zi në Tuzë dhe din diçka çfarë ndodhi me fatin e tij, janë të lutur të lidhen me redaksinë e Emisionit Pajgjurëm. Kontaktet i keni poshtë ekranit, pasi është familja që po e denoncon live në studion e Emisionit Pajgjurëm dhe kërkon të mësoj të vërtetën e djalit të tyre. Zonja Shire dhe zoti Senad, u haroj me zemër që të vinë lajme, të vinë telefonata, të vinë informacione
dhe uroj ta zbuloni këtë të vërtetë, të mësoni për fatin e tij. Edhe unë ju falenderoj. I lutem çdo shqiptarit, shqiptar, kosovar, dhe për tonë botë që janë përhap, në rrasë të dinë në një fjallë për ta, në diftojnë, marrën në telefon, edhe në anonim, vetëm me ditë, në rrasë të dinë, me në njoftu. Mund të premtoj që çdo informacion që do mbrit ditën e sotme dhe në ditët në vijim për djalin tuaj, ne do t'ju njoftojmë. Uroj që të ketë lajme dhe informacione. Ju falenderoj që u pata në studio. Faleminderit, mirë, të falenderoj, zonja Shire. Mirë dashumish me historinë e Dritan Erkoçevic, ne kemi ardhur në fund të kësaj pjese parë, do të kalojmë në reklama, rikthehemi vetëm për pak minuta, sërish bashkë me një tjetër histori, me një tjetër të ri të humbur. Mirë dashurmiq, jemi sërish të bashkë në pjesën e dytë, ku në këtë pjesë të dytë do të sillim në fokus historinë e një 31 vjeçari korçari, i cili kur 24 nga Gjermania. Bëhet fjalë për Konstantin Zene, regjia më njëherë na ndihmon me pasaportën e 31 vjeçarit, i cili kishte ardhur me pushime në Korçë në familjen e tij për festat e fundvitit, ka qëndruar deri në ditët e para të janarit të këtij viti dhe është larguar drejt Gjermanisë, aty ku jetonte dhe punonte, por fatkeqësisht familja nuk arriti dot të lidhesh. Vetëm një telefonat ka realizuar Konstantini me vllain e tij Eriol në Korçë, që mbrita shëndoshe mirë dhe më pas telefoni i tij rezultoi fikur dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij prej janarit të këtij viti. Por kush është historia? Ne do ndjekemi material që kemi përgatitur dhe me mua në studio është vllai i tij Eriol Zeme dhe unë dua ta përshëndes më një herë, përshëndetje dhe mirë se erdhe. Të uroj të kesh këmbën e bardhë ditën e sotme në studion e emisionit pa gjurmë, gjithnjë me shpresën që ndiqemi nga emigrantët në Gjermani, dikush mund ta njohë vllain tuaj, ndoshta ndonjë shok, ndonjë mik mund të na ndihmojë me informacione. Por, më lejo fillimisht japim materialin dhe rikthehemi sërish në studio për të dëgjuar detaje nga humbja e këtij të riu korçar nga vllai i tij Erioli. E përcolli nga dera e shtëpisë për të emigruar drejt Gjermanisë, pa e ditur se do të ishte kontakti tyre i fundit. Eriol Zeme denoncon në pagjurmë zhdukjen e vëllait 31 vjeçar, pasi familja prej anarit të këtij viti nuk ka asnjë informacion për Konstantinin. I ru prej kosh kishte shprehur dëshirën për të larguar jashtë Shqipërisë, në pamundësi për të punuar dhe jetuar në vendin e tij të lindjes, në Korçë. Në fillim të janarit, mori vendimin të emigronte drejt Gjermanisë, si një vend i mirë punësimi sezonal, ai bëri gati valixhen dhe u largua, dhe nga ai moment nuk u mësua asgjë për fatin e korçarit, nëse mbërriti në këtë shtet apo diçka ndodhi me fatin e tij. Të gjithë prisin një telefonat, por deri më sot Konstantini nuk është bërë më i gjallë. I vëllai Erioli i shqetësuar përpoqët ta merrte në aplikacionin WhatsApp, por fatkeqësisht telefoni i tij rezultoi i fikur. Edhe në rrjetet sociale 31 vjeçari nuk është më aktiv, gjë që vendosi akoma më shumë në merak familjen e tij. Pas një muaj, në familjen Zeme mbërrin lajmi i parë, lajmi shumë pritur. Një afër ju komunikon se kishte takuar Konstantinin në Gjermani dhe ishte shëndoshe mirë, por dilema e familjes, pse nuk telefonon në shtëpi, 9 muaj i larguar, dhe ai ende s'ka telefonuar, 9 muaj dhe të gjithë në merak për Konstantinin, të gjithë shpresojnë t'i dëgjojnë zërin dhe urojnë që ai të jetë mirë. Ka 31 vjeçarit korçar dashurmiq i cili është dukur në rrethana misterioze e thash prej anarit të vitit të 2024 të këtij viti. U bën disa muaj dhe ende Eriol nuk e marr ndonjë lajm të informacion. Unë dua të ndalem ditët e para të janarit kur ju e përcollët vllain tuaj drejt Gjermanisë. Ai erdhi për pushimet e fundvitit, besoj që ju tregoi për jetën që bënte në Gjermani. Pra, ju keni informacione me kë ka jetuar, kishte marrë një shtëpi me qira, jetonte me miq, me shok. Çfarë dini ju për vllain tuaj? Erdhi tu për 3 muaj që ndjeti, erdhi për fundit vitit të ri. Po. Bëri ato festa vitit të ri, po jam mirë. Punoj janë dhe me shok, jam me qira. Punoj, jam mirë, ha. Pasaj do ikë, ha. Dhe kishim 6 muajt e mamas, që të thashë, rënë e parë. E qartë. 6 muajt e mamas, bërë ato iku. Në momenti që a i mbriti në Gjermani, vëndi dhe qyteti... Të thashë, Salzburg, të thashë. E qartë. E kuptoj që unë i ditë gjitha këto informacione, Eriol, por ne jemi drejt për së drejti dhe unë do të pyes që ti të më kthesh të përgjigje për ata që na ndjekin. Ata që na ndjekin dhe nuk e njohin këtë histori, me shpresën që dikush e njeh,
mund të na ndihmoj me informacione, sepse është e vërtet, përpara se ne të hyjmë në këtë studio, ne të dy flasim së bashku, jashtë kuintave dhe unë e njoh mirë këtë historinë, por jam e detyruar që të pyes dhe ti të më ndihmosh me informacione. Edhe një herë, ai ka jetuar në Gjermani prej sa vitesh, prej sa kohësh jetonte në Gjermani, që bënte emigrantin? Po më erdhi deti 3 muaj, erdhi në Shqipëri. Dhe ishte hera e dytë që shkonte në Gjermani? Po, hera e dytë. Jetonte i vetëm, kishte miqësi, shok? Shok, me shok të vet isha aty. Bëj fjalë për shok, po nga Korça. Ku flisa me kamera, unë e shikoja me shokët aty. Këta shok nga ishin? Kishe pyetur? Po, kishte. Nga Korça, nga Tirana, kishte nga Vlora. Kishte nga Vlora. Ta bëj të pyetje që në momentin që ti humbe kontaktet me vllajin, a ke mundur dot të kesh kontakte me shokët e tij për ta pyetur? Me shokët e tij s'kam bërë fare kontakt. As shokët nga Korça? As nga Korça fare s'kam. S'ke mundur dot i njohësh apo nuk i ke takuar? As s'kam takuar fare. Por pse nuk i ke takuar? Se ata mund të Një si fare, nuk një. Nuk i njëje? Jo, nuk i njëja fare. Sepse më thënë, gjatë kohë që flisja me kamera, i mi të rëgonte dhe mendova që ti i ke njohur shokët. Jo, jo, si njëja fare. Nuk i ke njohur. As njëherë shokët. Jo, jo. Por ai... Ka që me fëshë, eshë Filani, eshë ky nga Korça, eshë ky shtitë nga Vlora, ose nga Elbasani. Po pra, po bën mirë që po na i tregon ditën e sotme se gjithnjë me shpresë që dikush që na ndjek mund të na ndihmojë me informacione. Ti nuk e mundur dot të njohësh shokët e tij me të cilët ai jetonte dhe punonte. Jo, jo. Ai punonte, çfarë ju kishte treguar për punën që bënte? Punë, punoj në Gjermani, ha, ndërtim, ha. Kaq, është punë e mirë, ha, se ditë. Kaq më tha. Sepse shpesh kam dëgjuar histori që vinë në studion e emisionit pa gjurmë, fatkeqësisht në Gjermani, shumë të rinj kanë humbur vitet e fundit, sepse shumë të rinj po largohen nga Shqipëria. Po, mbase mendja mos është marrë me pislaqe ande. Mendja time më ri mendja. Por pse e mendoni që mund të jetë marrë me gjëra të jashtëshme? Kus me telefon, kus me gjithë telefon, kus përgjigjet në telefon, do pun do bet, do pun titës. Mendoni se mund këtë përfunduar në burg? Në burga, mos e marrë me pisë lajqa, mos ka pina i me drogë, me shoqirën dhe dhe i drogë karen. Mendoj. Ka qënë vla juaj përdëru si lëndve narkotike? E? Ka qënë përdëru si lëndve narkotike, vla? Pinta shash. Ka qënë përdëru si lëndve narkotike? Që kërë nga i marinë pinta shash. Ka pirë hashash. Pra ndaj, dyshoni se ndoshta... Mos ka pirë me drogë më të rëndës. A vesh, nuk e di. Jeni interesuar në përmjet Ministrisë i Jashtme për të lidhë më ambasadën të bërë një denoncim dhe për të mësuar nëse ka përfunduar në një burg apo... Jo, jo, fare. Po, s'ka mundësi, nika. Pra, dyshimi juaj vetëm është se ndoshta vllai mund të ketë përfunduar në burg dhe... Në burg, në spitala, si di, se Gjermania mund të ketë ato burgë, si di, sa burgë është. Ai nuk e fikte asnjëherë telefonin? Jo, telefonin e bante, më mirte më, kishe... Pra, komunikimet me steje dhe vllajt kanë qenë të rregullta? Po, më mirte, s'rinte do pa marrë telefon. Kishe të rëguar në një problem që kishte në shteti Gjermani? Ishte e këshu me e shetë, nuk të shpeshe direkt. I ftohtë dhe nuk fliste shumë? Jo, s'i fliste shumë. Unë uroj, i dashurëri jol që ti jetë shëndoshe mirë, mos të ndodhet në burg. E do të shëndoshe mirë, së do gjithë të jetë mirë. Dhe në ditën e sotme po e prezentojmë pasaportën, fotot e këtij të riu 31 vjeçar që fatkeqësisht rezulton i humbur për familjen prej anarit të këtij viti. Mirë, do ndalem pak Eriol, sepse do të kaloj në një material, një klip të shkurtër, pasi do të sjellim prostatolin, dashur miq, i cili është një suplement ushqimor i destinuar për popullatën e rritur mashkullore për të ruajtur shëndetin dhe funksionin e prostatës. Ndihmon në zvogëlimin e rrezikut të kancerit të prostatës dhe ruajtjen e shëndetit dhe funksionet e saj. Njihuni më shumë me prostatolin nëpërmjet këtij klipi dhe rikthehemi në studio. Mirë, jemi sërish të bashkë dashur miq dhe në këto minutat e fundit sërish do të flasim për historinë e 31 vjeçarit korçar që rezulton i humbur për familjen e tij e theksoi janarin e këtij viti. Quhet Konstantin Zene, regjia na ndihmon me foton dhe pasaportën e 31 vjeçarit. Me mua në studio është vllai i tij Eriol Zeme, i cili po tregon kontaktin e fundit që pati me vllain e tij në Gjermani dhe dyshime se ndoshta vllai mund të ketë përfunduar në burg. Ju bëj thirrje gjithë shqiptarëve që jetojnë në Gjermani, që kanë njohur pikërisht Konstantin Zene janë të lutur të lidhen me studion e emisionit pa gjurmë, pasi ky 31 vjeçar rezulton i humbur e theksoi nga janari i vitit 2024. Ndërkohë, përgjatë këtyre muajve nga janari deri më sot që po shkojmë drejt fundit të shtatorit, asnjë lajm, asnjë informacion. Zero, fare, zero. Nuk ka mbritur asnjë informacion. Jo, zero fare. As nga një person, se më ke treguar që një kushurir ka treguar që e ka takuar
vllai në Gjermani? Zero fare, s'ka takuar fare. Riol, kur ne të dy kemi folur bashk, ndoshta nëse nuk do ta tregosh, të kërkoj ndjes, nuk e themi si informacion, por unë këm gul dhe dua që sa më shumë informacione të marrin për njerëzit e humbur, aq më lehtë dhe më shpejt mund të arrim në gjurmët e vllajt. Na ke treguar, është e vërtetë apo jo, na i sqaro. Atë shokun, atë shokun. Ke takuar një person që të ka thënë që e kam takuar vllajin. Por na i trego, çfarë është ky informacioni? Eri në shtëpi. Bëj fjalë çfarë kohe? Me sa i kushe i kushe i kushe i kaqë. Bëjt tjallë për janari, shkurti në marsin? Janari. Për janari, pasi vlaj kishtë humbër. Po, një person ka ardhë në shpinë tuaj. Shpi. Po. E takova, është në qabë e mirë, mirë. Por e kosa ga betë, s'ka marrë asë telefon, asë mesaj, asë WhatsApp, s'ka marrë farës. Por personin që ti takove, ka qënë shok me vlajnë tuaj? Po, shok e shikoj atë që rinë të bashkë matë. Në kufrisje me kamerë? Po, e shikojnë ati. Pra ti ke njohur shokët, sa unë të pyta, ke njohur ndë njën nga shokët? Po, e shikojnë ati me ati në korë, që me të ma betë. Eriol, shumë e rëndësishme që njerëzi që vllai juaj ka pasur kontakte në Gjermani, duhen takuar dhe duhen pyetur, ndoshta ata nuk e din që vllai juaj është i humbur, dhe nuk mund të vi askush në shpinë tënde të trokasi që vllain e ke këtu. Prandaj, ne jemi në këtë transmetim live dhe unë prandaj bëj thirrje që me shpresën dikush mund të na ndjeki. Është e rëndësishme nëse ti i njeh shokët e vllajt, me të cilët ai ka jetuar, ka ndarë qiran, ka ndarë punën në shtetin gjerman, duhet i takosh. Po, erdhi në shtëpi, thashë, erdhi në shtëpi. Po, dhe ju e takua, dhe çfarë? Ashtu, po kosta mos sikim kamara sa bëj as mesazh as. I shkuat në shtëpi apo erdhi ai? Erdhi vetë, erdhi. Ai për çfarë erdhi? Thjesht për të konsumuar një kafe apo? Erdhi me hiri më. Ai më thashë. Po për kosën ha, s'ka marrë harë a berë ha. Ashtë nga bëhet, ashtë. Asë mesaj, asë telefon, i bim, deli i fikut, gjojë, deli zero, ashtë. Nga bëhet. A i kështë marrë veshë ku është mirë. Kështë e folë, me një titër kështë ku është mirë, Kosta. Kështë marrë veshë nga një titër. E është mirë, më ha, ma, kaqë. E është mirë, shumë mirë, punon, ha. Vetëm kaqë. Por arsye pëse nuk me telefon? Por e është mirë, pas për me telefon, ashtë ku... Si ka mos i hasu? A është mirë, tha, kaqë, e iku. Unë rrëdhe shpresoj që a i tjetë mirë. Do shta nuk i tim ne arsyet. A shoku se kishtë me pëqevi. Pse nuk të pëlqeu në përgjirin që të dha? Nuk pëqevi, a i dukë se si tremur vetë. Gjithsesi, ne do bëjmë të pamundur në përmjet ambasadës tonë të dërgojmë një email për humbjen e vllajt tuaj Konstantin Zene, por unë ta uroj me zemër që të jetë shëndoshë mirë. Nëse ai do të dëgjonte, ke një mesazh që do t'i përcjellësh nga kjo studio? Do të jetë mirë, ta takojmë e të sa të sa më shpejt të marrim lajm të mirë, kaq. Ta uroj me zemër. Faleminderit. Eriol, falenderoj që të pata sot në studion e emisionit Pajgjurmë. Faleminderit. Mirë dashumish me historinë e Konstantin Zene, ne kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit. Ne bashkë do ritakohemi sërish nesër, mos harroni, live ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë mirupafshim.